Harris dhe Trump dhe votat e Arabo-Amerikanëve në Michigan dhe në shtetet e tjera të Fushëbetejës. Kamala Harris këmkull se ishte kua për të përfunduar vuetjet në linjen e mesme ndërsa Donald Trump vizitoi një nga qytetet e vetme me shumicë muslimane të premten. Ndërsa pretendentët presidencial luftojnë për një numër të vogël votuesish arabo-amerikan në shtetin e luhatshëm të Michiganit. Në një referencë të rrallë për luftën e Izraelit kundër Hamasit dhe Hezbollahut, Harris tha: "Ky vit ka qenë shumë i vështirë, duke pasur parasysh shkallën e vdekjes dhe shkatrimit në Gaza dhe duke patur parasysh viktimat civile dhe zhvendosjen në Liban." Ajo tha se vdekja e liderit Hamasit, Yahya Sinwar, mund dhe duhet të jetë një pikëthese.